kujtojmë sot, këtu diktatori jetoi për 45 vjet, nga viti 1944 deri në vitin 1985. Diktatori vdiq në 11 prill të vitit 1985, 40 vjet më parë nga sot. Tani do ta vizitojmë dhe do të shohim ambientet një nga një. Aty brenda të shtëpia. Ne do futemi mbasi ta vizitojmë dy katet lart, do zbresim dhe do të shohim tunelet aty. Këto tunelet lidhen nga kjo godina këtu, lidhen me atë godinën përballë, të mbrapa aty pallatit të Rozë që shikoni, dhe nga ana tjetër është një vijë tjetër, lidhen dhe me atë vijën atje. Kjo pjesa që do ishte tani, do shohim studion e punës të diktatorit dhe komplet apartamenta. Kjo pjesa këtu ku ne do futemi, kjo është një ambient biblioteke, është studioja e diktatorit. Do ta shikojmë bibliotekën dhe studion dhe pastaj do flasim pak me detaje. Ecë. Punës, ishte vetja parti, jo si sot që janë shumë parti, për 45 vjet ka qenë e vetja parti e punës që kishte organizonte jetesën ose vendin tonë. Ai që e drejtonte ishte pikërisht i zoti i kësaj shtëpisë, Enver Hoxha. Jo mi pa, kjo punë kemi hyrë tani është studio e punës e diktatorit që ka banuar këtu. Kjo është tavolina e punës, kjo është biblioteka personale. Aty mbrapa, ja është një paradhom dhe dhoma e gjumit. Ne nuk mund t'i shikojmë ato se nuk janë për moshën tonë, por kjo është ambienti ku diktatori punonte. Pra pjesa më historike e gjithë vilës është kjo pjesa këtu, sepse është tavolina dhe biblioteka personale. Vila ka pamje këtu, ka pamje mbrapa që ne e pamë, ka dhe pamje anash. Tani do shkojmë të bisedojmë pak me Teta dhe do zbresim shohim tunelet poshtë. Pastaj ju do uleni pak tek bari, mund të rrim pak se kemi kohë. Edhe vetëm të rini ulur dhe bisedoni me njëri tjetrin. Në rregull? Tipologji të ndryshme që ne kemi përzgjedhur për të treguar se si përndiqeshin njerëzit. Pra, arkivi i autoritetit nuk është si arkivi i shtetit, nuk është si një arkiv me fotografi të bukura ose që tregon histori që kanë poezi, siç mund të ketë një shkrimtar arkivin e vet, por është një arkiv me dokumente që ndryshe nuk është një dosje që ndiqej. Dhe ky personi që ndiqej quhej Zita Çomo. Ishte një vajzë. Dhe ishte vetëm 18. I vendosej në survejim apo përndiqej nga institucioni i sigurimit të shtetit, ndërtohej një dosje dhe çdo gjë që thuhej për atë qytetar regjistrohej ke ajo dosja.